të gjithë besimtarëve në një hyrje të vetëm, krishterë e jo krishterë, musulman, që feja e Abrahamit të na nxit dhe ne që të kemi një fe më të fortë, më të bindshme, si ka qenë shumë i bindur Zotit Abrahami. Edhe festa e Kurban Bajramit është një festë që tregon që Abrahami ka bërë vullnese e Zotit duke fluar djalë, e djalë ka zëvënsua me një dash, do të thënë që nuk lejohen të flijohen fëmijët, e na tregon edhe Bibla në këtë mënyrë. Edhe është edhe festa e solidaritetit, edhe janë dy aspektet, dashuria ndahiut, dhe gjithë ndahiut e solidaritetit ndaj të tjereve. E unë uroj që të gjithë, pa dallim duke bërë vullnese Zotit, të angazhohemi që të ndryshoj mendjen, në zemrën, në kokën, nëse kjo është mënyra ma e mire për të treguar se jemi besimtarë, të mire e të sinqertë. Urime, gëzuar, e Zotit ju ndimoft, të mos mungoj asë një e mire, asë për të rora, asë materiale. Urime. Në emër të Komunitetet Ortodoks Shkodrës, kemi ardhur sa të urojmë të gjithë komunitetin musliman, besimtarët musliman të qarku Shkodrës, atë manxerë, gëzuar për shumë vjetë festën e Kurban Bajramit. Kjo festë, vetë e traditën e saj, festa e sakrificës, Zoti shpërblef të gjithë njerëzit me mëshirë, me dashuri, me respekt, sepse sot popullion ka nevoj me tepër se kur për dashuri. Edhe kjo festë besoj që bashkon të gjithë komunitetet fetare të qytetit tonë për të mirën e të gjithë njerëzve, për dashurin që njerë tjetë duhet për të regojnë për gjithë besimtarët, edhe respektin e nërsjelt për familjen, për shoqërinë, për vlerat e familjes që është thelbësore tani në këto momente të kësaj feste, dhe njëherë gëzuar për shumë vjet festën e Kurban Bajramit.